kam edhe rithemeluar Partinë Demokratike në 97-ën me një grup intelektualesh që ishte shuar fare dhe nuk jam larguar asnjë moment nga Partia Demokratike. Kurse ju na thoni behuni me ne, behuni me gjithë ato parti politike që lindën nga Partia Demokratike. Jo me ne, me ju. E që ende, ende që figurojnë në gjykatë. Jeni ju themelusi, kështu që unë kam marrë pasi ushtë Partinë Demokratike. Ende që figurojnë në gjykatë, si kryetar të partive të tjera, pra nuk kanë dhënë ende dorëheqje në gjykatë dhe janë antar Këshillit Kombëtar ku bën pjesë dhe ti, zonë ndëruar. Dhe s'kishte gjë me komedike se sa në Rogner të shikosh zotin Adriatik Alimadhi që ka votuar në parlament për shkarkimin e zotit Meta dhe ishte me zotin Meta për krah zotit Berisha. S'kishte gjë më skandaloze se sa shikosh ata që i quajnë Berisha të bler nga Rama, gjithë grupin e deputetëve, dhe tani ata i shifnin si bashkëpunëtor me erëzuar Ramën. E para. E dyta, që tha mos futim përçarje. Në tropo janë 200 varre. Për shkak politikës. E unë që jam larguar nga tropoja kam paguar kosto me disa atentate dhe ku është vrarë dhe gazetarja Shot Haklaj në aktin terrorist të 31 të vitit 2001, ku shem një palatitar e kryeministri ishte Zoti Ilir Meta. Zoti Sali Berisha ka deklaruar se sa të vinë pushtet, do hapi dosjen e vrasjes Acem Hajdarit. Do t'i hapi kur të vi pas ta. Dhe sepse është një dosje që manë peng pacjen sociale në tërpojë në gjithë Shqipërinë. Tani, lideri i demokracisë, Acem Hajdari, me vendimet e gjykatës në tre nivellet, gjykata ka vendosur vrasje për hakmarje. Tani, kryetar të Këshillit Lartë Drejtësisë, si president të Republikës në atë kohë, e kanë bërë zotin Hajdarin deri kombit, kalorë që urdhit Skënderbeut, ndërkohë nuk kanë majtë asnjë qëndrim ndaj gjykatës, ndërkohë as prokuroria, as gjykata nuk ka përcaktuar skenaristët, regjisorët që kanë organizuar vrasjen e Acem Hajdarit dhe për çfarë. Dhe kjo u zgjerua shumë biseda. Jo, po u zgjerua shumë. Të lutem ngushtoa sepse të gjitha këto janë çështje që mund t'i trajtojmë më herën e parë në emision. Po nuk kemi kohë. Prandaj po them, lutem. Në vërtetën, Berisha tha, e vrau. Vëri pikën. E vrau Fatosnanoja. Pastaj bëri marrveshje me Fatosnanën. Kush është kundër marrveshjes me Fatosnanën është antidemokratik, është antikombëtar. Pastaj tha vrau Fatosklosi. Pastaj tha vrau Skënder Gjenushi. Pastaj tha nuk e kisha informacionin. Pastaj tha nuk erdhën me vrau mua. Vëllezhit Haklaj po erdhën. Çfarë këtu i the? Po pra i tha. Vëri pikën. Ka një pikë. Pika është kjo. Kur Berisha është i vërtetë?